Punësimi është një nga çështjet kryesore që diskutohen nga të gjithë, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Falë agjencisë kombëtare të punësimit dhe aftësive dhe realizimit të një sëre projektesh punësimi dhe integrimi në tregun e punës tashmë është edhe më e lehtë. Në një intervistë për televizionin Skampa, drejtoresha rajonale e agjencisë kombëtare të punësimit dhe aftësive Dega Elbasan, Marsida Hyseni tregon se cilat kanë qenë risit e këtij viti. Si paraqitet situata në agjencinë kombëtare të punësimit në zyrat në Elbasan, si ka arritur punësimi dhe kush janë projektet që ju aktualisht jeni duke aplikuar? Drejtoria rajonale e agjencisë kombëtare të punësimit dhe aftësive po ecën me ritme shumë të shpejta. Ne jemi duke implementuar shumë projekte në të njëjtën kohë. Fatmirësisht, me bashkëpunimin dhe nga qendra, kemi arritur të implementojmë të gjitha projektet në kohë rekord. Aktualisht, projektet të cilat janë në fokus dhe kanë marrë startin e vetë për vitin 2022, janë projektet e VKM 17-ës, e cila përfshin në vetvete praktika profesionale për të rindes apo diplomuar tashmë 36 muajt e fundit, sepse kemi bërë dhe disa ndryshime në legjislacion, ku më parë aplikoheshin për persona të cilit kishin mbaruar vetëm në 24 muajt e fundit dhe kemi bërë një shtyrje dhe një shtrim kohor 36 muaj praktikat profesionale. Gjithashtu kemi po në VKM 17-ën mbështetjen për kategorinë pak, kategori e cila është me aftësi të kufizuara, por që është ka mundësi të punojë në sektorat përkatëse që janë të dedikuara për to dhe që mund t'japin performancën e tyre. Dhe një gjë e mirë që është në këtë bashkëpunim, është fakti që dhe pse punësohen këta individ, nuk u hiqet kategoria. Këtë dua ta them, sepse dhe dua ta theksoj, sepse ka plot nga ata individ të kategorisë pak, të cilët hezitojnë të regjistrohen pranë zyrës punës, duke menduar që do u hiqet kategoria. Kjo është një risi e cila është nga ky vit e tutje, ku çdo kategori pak nuk u hiqet kategoria e vet edhe pse punojnë. Domethënë, marrin dhe ndihmën nga ana e paaftësisë që kanë, por dhe mund të punësojnë dhe marrin një pagë të denjë për aq kohë sa ato janë të rekomanduar të punojnë. Në një kohë ku të shumtë janë ata që ankohen se nuk ka punë dhe nga ana tjetër bizneset nuk gjejnë dot fuqi punëtore, Hyseni thotë se duhen implementuar strategji të ndryshme dhe se rëndësishme është edhe bashkëpunimi i qytetarëve. Se Hyseni, të gjitha ankohen se nuk ka punë ose bizneset nga ana tjetër ankohen se nuk ka profesionistë. Zyra e punës çfarë roli ka në këtë mes? Atëherë, siç e thash, zyrat e punës ofrojnë formimin profesional. Atë çka kemi bërë një risi tjetër është dhe gjatë kohës së shkollës së mesme profesionale, ne imulojmë përpos internshipeve që vetë shkollat profesionale, të cilat janë në strukturën e Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive, kanë marrëveshje me bizneset për të bërë internshipe në subjekte dhe një pjesë e mirë e tyre që kanë formim profesional janë aktualisht dhe të punësuar në këto subjekte, gjithashtu dhe zyrat e punës i mbështesin me programe për të bërë internshipet me pagesë. Do me thonë, pagesën e bën zyra e punës dhe internshipet bëhen në për subjekte private. Është e vërtet që nga një anë subjektet nuk po gjejnë individ të kualifikuar, por dhe nga ana tjetër qytetarët ankohen që nuk gjejnë punë. Ndoshta do ishte mirë që të ulemi të dy palët këmkryq dhe të diskutojmë çfarë më duhet më shumë dhe çfarë nuk është e dobishme. Si janë të dhënat e punësimit në zyrën e punës tonë në Elbasan? Ka pasur rritje apo ulje të numrit të personave që kërkohen të regjistrohen si të papunë? Atëherë, nëse e marrim nga ana e ndërmjetësimeve dhe nëse flasim për objektivat e këtij viti, unë mund të them që jemi shumë të suksesshëm. Por mund të them gjithashtu që mbështetja më e madhe na ka dalë në pjesën e të gjitha programeve që kemi implementuar. Dhe kjo është një risi dhe mbështetje goxha dhe për qytetarët, kudo në të gjithë Shqipërinë, dhe mund të them që do kemi rezultate akoma më të mira. Dinamikat e fundit të tregut të punës lidhen ngushtë me rimëkëmbjen e vazhdueshme ekonomike, megjithatë rritja e nën sektorëve me vlerë të shtuar të lartë dhe më të mirë paguar është ende e kufizuar. Rritja e punësimit është nxitur kryesisht nga rritja e sektorëve si tekstilet, turizmi dhe tregtia, shërbimet shëndetësore dhe administrative. Në këtë kontekst, hartimi dhe zbatimi i reformave strukturore do të luajë një rol kyç në ruajtjen e tendencave aktuale pozitive të tregut të punës në Shqipëri.
veçanërisht për të mbështetur lëvizjen graduale të ekonomisë shqiptare drejt nën sektorve me vlerë të shtuar dhe paga edhe më të larta.